Punëtorët e sigurimit fizik në KEK të shoqatës sindikale Mbrojtja dhe Siguria kanë protestuar me kërkesën për t'i plotësuar të drejtat e tyre të përcaktuara me ligj. Ata kanë kërkuar se të kthehen në ombrellën e KEK-ut, pjesë së cilës ndërmarrje ishin deri në vitin 2004. Kryetari i shoqatës sindikale Mbrojtja dhe Siguria, Haki Azemi, tha se qëllimi i protestës është që të thonë stop manipulimeve dhe diskriminimeve.